Përshëndetje të gjithëve, mirë së bashku. Ky është edicioni informativ i lajmeve ai orës 12:00 drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Së pari, ju jemi disa prej zhvillimeve kryesore. Qindra të rinj të grumulluar nëpërmjet rrjeteve sociale prej disa ditësh janë vendosur në plazhin e Deli Sufit në Vlorë, duke organizuar festa të shfrenuara me drogë dhe alkool. Tekno Festival quhet eventi i tyre, i cili nuk është i pari i këtij lloji në vendin tonë dhe zhvillohet për herë të dytë në Vlorë. Një grua psoi djegje të rënda pasi bashkëshorti i saj, me cilin është në proces divorci, e leu me benzinë dhe i vuri flakën në Korçë. Bledar trëndafili u arratis dhe ndodhet akoma në kërkim. Gruaja është në Tiranë për trajtim të specializuar dhe ka kërkuar ndihmë nga fqinjë. Kryeministri i vendit Edi Rama nga Praga në panelin e diskutimit me homologën daneze dhe presidentin e Finlandës ritheksoi se Rusia nuk do të bëhet kurrë aliat i Shqipërisë dhe se do të jemi në Bashkimin Evropian dhe kur ajo të zhduket. Kurum është favorizuar nga qeveria Berisha ko kur ka shumë fishuar fitimet, ku mori 4 hece dhe menaxhimin e portit të Durrësit. Berisha i dha 67 hektar tokë në Durrës për park industrial, por dështoi. Me koncesione deri në javën e fundit qeverisë Berisha, kuru mori rafinerinë në Cerrik dhe e shiti atë për një muaj për skrap. Situata nga zjarret në zonën e Mirditës është problem në fshatrat e njësive administrative, Fan, Lajthis dhe Orosh. Kryetari i bashkisë së Mirditës, Albert Mëlyshi, u ka bërë thirrje autoriteteve për të ndërhyrë nga ajri, sepse situata është mjaft kritike. Ushtria izraelite ka gjetur trupat e 6 pengjeve nga një tunel në Gazën Jugore, mes tyre edhe një amerikan. Sipas ushtrisë, mendohet se pengjet ishin vrarë jo shumë kohë përpara se të zbuloheshin. Shkrimtari i madh Ismail Kadare do të përjetësohet edhe me anë të një murale në Tiranë. Projekti i bashkisë së kryeqytetit po finalizohet nga piktori me famë ndërkombëtare Maximiliano Bagnasco.